Të gjumat begate falenderojmë të madhin Zot, i qofshim ati falë me gjitha falenderimet e mëdhaja që i takojmë. Vëllezër, motra të nderuara, cilin mund të falenderojmë më shumë, të lartësojmë më shumë dhe të madhërojmë për vetë se Zotit tonë dashur, i cilin a dha jetën, na krijoi, na dalloi nga krijesat e tjera, na bëri për njerëzve, dhe na vlerësoi akoma më shumë duke na dhënë neve fenë e tij dashur Islamin si manual hyjnor për të ecur njeriu në këtë rrugë që quhet Islam dhe për të shpëtuar në këtë botë edhe në botën tjetër dhe për të marrë nderë dhe lavdi në këtë botë edhe në botën tjetër ku e kemi borxh të dalim përpara të madhit Zot për të bërë gjykimi dhe provimi i madh i jetës. Dëshmojmë me dëshminë e madhe që është fillimi dhe fundi i këti islami madhështor që sëndjusi suprem i këti universi është një dhe një vetëm dhe pejgamberi Muhammed Aleyhi Selam ishte pejgamber dhe profeti ti. Kemi folur në këto dy gjuma dhe të premtet për profetin e madh Ibrahimin Aleyhi Selam. Zoti gjithësis i dha grada dhe vlera në bas të punve dhe devoçmërisë ato kishin, jo se i madhi Zot hodhi short edhe gjeti profetin Ibrahim alayhis salam. Duhet ta kuptojmë, për kushtimi ati, devoçmëria e tij, mençuria e tij, energjia e tij pozitive dhe veprat e mira e bën që të ishte i dalluar ke i madhi Zot i qofshim ati fal. Nuk është Islami shans. Njëri ti qelloj me qenë i mirë, tjetri ti keq. Jo, na kalon Zoti të lirë. Na e ka shpalos, na e ka shtruar rrugën e mirë. Dhe për të kuptu më shumë vlera e rrugës mirë, e kalon edhe rrugën e mbrapsht. Është ai ligji i të kundërtave për të daluar ajo që është e mirë. Për shembull, ti ishte gjithmonë vetëm e bardh ose vetëm e zezë, si është duke kuptoishin dallimet. Vlera e madhe të bardhës kuptohet kur ti e njeh dhe ngjyrën e zezë. E njëjta gjë është me shëndetin edhe me smurin. Qofse njeriu do të kishte gjatë gjithë kohës vetëm shëndet, zja kuptot e vlerën ashtu si shduhet, vjen smundja dhe thua, Zot, mjep shëndet se zduhet gjithë tjetër. Qofse do t'ishte gjithmon ditë ose gjithmon natë, zdo kuptonim vlera e ditës dhe vlera e natës. T'ishte gjithmon ditë, zdo e vlerësonim ka që shumë sa e vlerësojmë tani. Vjen nata, edhe kur lindë djelim gjesë, atër e fillon prap gjelëria e madhe jetës. Pra, i madhi Zot donë që ne shkojmë rrugë në mbarë, e kalon për të kuptu rruga e mbarë dhe e mirë dhe rrugë në keqe. Po jo për ta marrat. Me gjithë se i pjesë e njerëzve gabojnë. E kalon atë të kuptohet vlera e rrugës mirë, dhe rrugës islam, e rrugës pastër të drejt edhe dinjitose. Kështu kanë qenë pejgamberët e mdhej, dhe në veçanti pejgamberi Ibrahim Aleyhis Selam. I madhi Zot e testoj, e provoj, e pa, e njoftë më thot Ibrahimin, e njoha që kur ishte i ri. Në atë që kemi tregu që i thiu idhët. Pra, gjithmonë e kështë shpalos devoçmërin, për kushtimin, zemrën e sinqerë në rrugën e madhit Zot. I dha Zoti shumë ndere, i dha Zoti shumë lavdi. Një nga gjërat më të mëdha që i dha, ishte ndërtimi qabës. Do e them këte me kuptu që ne s'po ndërtojmë kur gjë. Se ideja është gjë më e vështirë në këtë botë, bindesh vetë, dhe të mundohesh të instalosh të ke vlezër dhe motrat muslimane që të jetosh për një qëllim. Zagonisht ne jetojmë kotë. Për shumë, nga e premte që ka kalu deri këtë të premte me pytë, kush kanë qenë qëllimet kërësore tjetës. Nuk, shumë prej nesh nuk kemi përgjigje. Ja, ashtu kaloj dita. Si filloj e si unë bëllë, edhe në kur vjen koha për të fjetër. O i dhjerfa u Ibrahim el Khawaj dhe min el Bejti, o Ismail e Rabbena të kabbel minna i në kënë të semi u l'alim. Shkon Ibrahimi dhe i thot djalin Ismailit, a do më dimosh u birë për një vepër të madhe? Tha, qëfar është ajo baba? Tha, i madhi i Zot në ka urdhru me ndërtu shpinë e parë të tije. Qa ben? I tha, Ismaili si mërë babë, tha, më pytë. E ka për detyrë fëmia, kur babaj, apo nana, e thrasin e i vepër të mirë, të shpejtoj për të ndihmuar në ta. Kjo është edukata që duhet marrin fëmijët. Kur e shikon babaj, nëse nana në rrugë të mbarë, të vraposh, të ndihmosh ato për shkuar e mira për parë.
Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail. Dhe Ismaili thotë ju bashkangjit për ta ndërtuar qafën e madhnushme. Shtëpia e parë si përfaqjen e tokës që u strukturoi që njerëzit u bashkoheshin dhe adhuroheshin Zotin fuqiplot. Kjo ishte nderi i madh që Zoti s'ia jep kujdo. Dhe Ibrahimi e kuptoi shumë mirë çdo thotë ndërtoi shtëpinë e parë do të marrë në emrin e të madhit Zot. Sot ka xhamia pa fund, po se ka nuk e kam vlerë në qafes kurrë. Dhe fillun të ndërtojnë bashk. Dhe ndimon të Ismaili a.s. me knajsi. Dhe i sa ne i qas ju donë të një gurë si mbështetje. Dhe i tha, o birë, shiko njërë, për ishe shkretirë, va. Shiko njërë, tha, mos në gjesh një gurë të mbështesim. Ju donë të për ndërtimin e qabes. Po, tha, bab, do të shikoj, pa, dhe bab ishte e madhe, shkretirë. Tha, do shikoj, bab, po, gurë në shkretirë, është vështirë gjesh. Ti bon se bebi mbirë, tha. Sa i madhi zote din, a i na ka urdru. Del Ismaili a.s. ishte pamundshme. Kur vjen e gjen Ibrahimin a.s. me gurin e zinë, dorë. Tha babu ngërkova shumë ty si terdi. Tha shpejtoj njëri për para teje. Gjebrail Emini e ka sjell gurin e zinë për gjenjeti. Edhe sot ajo është qabën e madhnushme. Për respekt, jo për adhurim. Hasha lillah. Për respekt, kur bëhet tavafi, a i po patë mundësi që mos shtyresh me njerëzit. Për respekt, pejgamberi Muhammed a.s. e ka puth. Dhe për respekt, mund të puthi çdo kush që shkon atje. E ndimoj Gjebrail Emini për para Ismailit se nuk e gjeti dot atë. Dhe Allah i madhi Zot, babaj dhe të birit, dy të devotshëm, të dy pejgamber, nga Ismaili a.s. rjedh pejgamberi jon Muhamedi a.s. Nga djali tjetër Ishakun rjedhin gjithë pejgamberet e Beni Israilve. Këto ishin nderet e mëdhaja që i madhi Zot i dha profetit ti Ibrahimit. Pse? Jetoj me i qëllim. Kush ishe qëllimi? Adhuroj Zotin dhe shpërndau fuqishëm fjalën e ti. Se zbori në ishkencë. E adhuroj vetë Zotin. I erdi thot Zotit, Kurani thot, i erdi Ibrahimi Zotit gjithësis me zemër të pastë. U falte, agjironte, jep të zeqatin. Ishte i parin veprat mira. E i madhi Zotit hapi dyert e nderit në këtë botë. Edhe do të begatoj pa fund në botën tjetër. Dhe ndërtoj që ben. Dhe i tha i madhi Zot, për shkretir. Ishte vetëm Ibrahimi a.s. edhe Ismaili. Me kokra njerëzit nuk u mendote kur që mund zhvillohet aty qytetrim. Wa adhin linnasi fil hajj. Tha thiri njerëzit vinë të vizitojnë qaben. Tha i madhi Zot të qof shafal, qëfar të thras, vetëm po thira kuptimi kokrat e shkretirës. Në këte vend me i lut njerëzit nuk vinë. Tha Ibrahim, ti tha bën thirjen. Zoti i ka kompetencat e qeve dhe tokës. Pra mos u merti mate, unë për të them thiri njerëzit. Dhe Ibrahimi le zëta, o njerëzit e Zotit, kush beson Zotin një dhe një vetëm, le ta vizitoj qaben, e le ta adhuroj të madhin Zot, pejgamberi Muhammed a.s. thot, kush e fal një namaz në qaben e madhnushme, 100.000 i shkruan. Ibrahimi e thiri, por në me logik se kuptonte, se Ibrahimi a.s. do tjetonte dhe pak vite dhe do të vdiste. A ishi nuk vdes kur që s'ka fillim dhe mbarim. Huel ewel, huel akhir, huel dhahir, huel batin, huel ala kulli shejn alim. Tha i që s'ka fillim dhe s'ka mbarim, e ditë dukshme dhe shetën dhe i dishëm për çdo gjë. A i tha malemut, ti vetëm thirë dhe thuj, o njerëz që besoni i Zot, hajde adhurojni Zotin e jujmë qabe. Dhe sot është shtëpia që vizitohet më nga shumë njerëz në botë. Mallin më të madhe kam për atë vend njerëzit që kanë mundësi të shkojnë. A i që shkon njerë dashurohet me të do të shkoj prapë. Kjo e qabja. Shën kohën që po flasim ne ishte shkretir. E i madhi Zot tha thirrte Ibrahim se i di un punë të tjera. Edhe ashtu ndodhi. Miliona e miliona e miliona e miliona njerëz nuk pushojnë duke shku. Me knajsi, me mall, me lot. Prandaj quhet një nga emrat e saj është Beke. Meke dhe Beke që është qabje. Beke do thot vend ku njeriu qan natyrshëm, nuk ka nevojë sforcohet për qarr. Nga malli, dashuria, besimi i patundshëm ke shumë gjusi supremi këtij universi. Kshu i nderon i madhi Zot njerëzit e ndershëm dhe të mirë, besimtarët e sinqertë, jo të pagabushmit. Duhet të kuptojmë mirë, 33 janë veçanti. Unë e di që gjithë secili prej nesh bën në një gabim. Mund bësh diçka e cila ti nuk doni madhi Zot ta bosh. Asnjëri nga ne nuk është engjëll. Pra mos u mërzit, dua të them që e rëndësishme është shumica e javës tënde, e ditës tënde, muajit tënde, vitit tënd të jetë pozitive. Brenda saj ka gabime. Ibrahimi a.s. dhe Ismaili po e ndërtonin. O i dhe yarfa'u Ibrahim al-qawa'id, kur i ngriti Ibrahimi dhe Ismaili qabën e madhnushme po ndërtonte, thoshin Rabbena të qabbel minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Thoshin Zot, gjëja parë, kur Zoti t'jep shansin për të bërë një vepër të mirë, vlerësoje sa e do mbesi.
Dhe thoishin, Zot, na e pranon këtë vepër të mirë që po duam bëjmë për qabën, na e pranon. Mos na bëjmë ndjemdhoj, mos na bëjmë që të themi, ja ne jemi më të mirë se po ndërtojmë shpinën e parë për Zotin. Jo ishin të përulur, veprat e mirë duan përulje. Sa na e pranoi madhi Zot, mos na le në përjetësi pa këtë vepër të mirë ndërtimin e qabes. Kushdo që shkon falet, kushdo që adhuron Zotin atje, kushdo që shkon merr atje bekimet e madhit Zot, e adhuron Zotin e përmend Zotin, Ibrahimit dhe Ismailit i shkojnë sevapet atje ku e kanë shpirtin. Pasaj thëshin, ua tu balejna, dhe na fali madhi Zot. Pse na fal, ato ishin të bo një vepër të shkëlqyeshme shumë mirë, po njeriu është i gabushëm dhe kur po vepro mirë, apo falesht i po falem, a ke ranë seshde, po kam ranë seshde, e që po mendon, nga i erë thu po mendoj të madhin Zotë, po e madhëroj e lotot po mdalin, nga i erë për Zotin po them, sa fitova sot në punë, se më duke se zdola mirë. Po të u falë pra i edhe që komende këtë gjë, mos Zotë na falë që komende dhe për keqë. Pra njeriu është i gabushëm, gjithmonë, mos bëhet mendje madh, po thotë Zot më fal, se gabimtar jemi që të gjithë. Ky është pejgamberi i madh Ibrahimi alayhis salam. Ditën e gjykimit vazhdon deri, vazhdon lavdia. Thotë profeti alayhis salam, do të ringjallen njerëzit. Mos u mërzit. Ti mos jam miliarder unë. Mos e vrit mendin. Ti je i barabartë me miliarder. Ti unë s'kam pushtet. Mos e vrit mendin. Ti i barabart me një që ka pushtet, pse? Po dhe i do vdesi, ti do vdesesh. Akoma më belase sa kjo, thot pejgamberi Muhammed a.s. Tha do të ringjallën njërzit të gjveshur dhe këm zbath. Asi që. Po i miliarderi ku i la, u bon thërmin këtë bot, i kënë baroj. Qa do që kemi, është e përkoshme, jemi u tharë. Çdo kush, sa do miliarder vdes, sa do me pushtet vdes, edhe ai që s'ka gjë vdes. Pra Zoti paska bëu të barabartë. Pozitat e jetës janë me të patë kush je. E me të patë do e shesësh Zotin për pushtet, do e shesësh madhin Zot për pasuri, do mërzitesh kur nuk ke rrisë madh apo do jesh konsekuent në besim. Kaq, pozicionet ndryshme të jetës janë një lloj provimi. Kaq dhe mjafton, mos u mërzit. Se si miliarder më i madh në botë, inshallah bëhet musliman miliarder tek sa i bote, por nuk është ky qëllimi. Do të ringjallen njerëzit thotë këm zbathur dhe të zhveshur. Hasha lillah. Këtë hadith po e dëgjonte Aisha, bashortja e profetit alayhis salam. Tha, ja Resulallah. Er-rijalu wan nisa. Tha, si dërgumi i Zotit, imagjino morali që kishin ato. Tha, si burra dhe gra do ringjallen gjithë ditën e gjykimit, tha po. Tha, burra dhe gra zhveshur? Tha, jem në të sëdek. Tha u bia të sinqertit, se ishte bia e Bubekrit. Tha el emru el sheddu min dhalik. Tha çështja është shumë më e vështirë. Frika është në palc kur ringjallen njerëzia para Zotit dhe nuk kanë kohë të shikojnë njëri tjetrin. Mbeti Aisha. Tha dëgjoni, në ditë i pari që nderohet, që merret, që larsohet dhe që vishet me rroba për xheneti është Ibrahimi alayhiselam. Jo vetëm qabja, jo vetëm që është baba i provetve, por në ditën e gjykimit, kur gjithë njerëzimi është Ibrahimi veçohet, dhe vishet i pari me roba prit gjenneti, dhe në ditë vishen ato që janë të denjë për të veshur, të tjerët lehen haresën e të madhit Zotë, në qofë se e kanë haru Zotin këtu. Mos e haroj i parim, në qofë se në këtë botë e ke haru të madhin Zotë, do të haroj. Ekuacion. O men aradhan dhikri, fejnë në lehu ma ishe të ndanka. Tha kush lërgohet nga Kurani im, ja bëj jetë në ngusht, jeton vetëm për gjërat kota. Dhe ditën e gjykimi, thot e rinjallë të verbër, dritë në syve, sta jep ma. Dhe thojnë, Zot, pse ma more dritë në syve, kur në dynja shikoja. Tha më harove mua, sot të kam harut, zdi vjetë drita syve. La dhe modër të bega tofti madhi, Zot më su mashtro. Bohu i menqër, kuptoje kusht ka krijuar, jepi meditim në duhur krijimi dhe qejve dhe tokës dhe mos e bën atë rasi, po vendosja autorin e madh qejve dhe tokës, jeto me Zotin se çdo çast me të është i bekuar, çdo çast pa të do të bëhet i harruar. Dhe Ibrahimi a.s. dhe njerëzit e devotshëm do vishën, do nderohen dhe do shkojnë në xhenet, tjerët siç e kanë harru Zotin, natë dita i harron. Pse i harron? Se i mbuloj me miliardat mira në këtë botë, dhe ato i këthin shpinën dhe se përmëndën, dhe ato i këthin shpinën dhe than nuk ka Zot, dhe ato i këthin shpinën dhe bënd 1.001 zulume në tokën që i kështë mbuluar me të mirat e ti, nuk meritojnë kujtim, meritojnë hares.
Edhe njeriu e ka këtë, i bën dikujt, jo sa ka bën Zoti me miliarda mirësi. Po i bën njëri herë mirë, dy herë mirë, tre herë mirë, ta kthemë të keqe, thu mos pafsha mos ke për të pat mirë më primeje. Kë njerëzit, imagjinoj që ka më shumë të drejta ke njeriu dhe i ka dhënë miliarda mirësi. Prandaj duhet me qenë të kujdesshëm dhe të mençur me i kuptuar gjonat drejt. Musa alayhiselam është ai i cili e pruni Zoti një model për çfarë? E rrëzoi diktaturën, faraonin, diktatorin e madh, që i sklavronte njerëzit, futi kulturën e lirisë njerëzore, e shkatroi diktatorin më të madh botës për të tregu që Zoti nuk e don diktaturën, po don lirinë. Don besimin që njeriu të besojë me liri të plotë. Dhe i madhi Zot kur shkoi, i tha do të ish ky drejtimi jot me bënë Israilët. Kur shkoi, këtë ishte mali, këtë ishte deti, faraoni e thyu fjalën dhe shkoi për ta vrarë me ushtri, dhe njerëzit ishin të farmatos me Musa alayhiselam. Sipas ekuacioneve njerëzore, fitoria ishte me faraonin dhe me ushtrinë e tij zullumqar. I than njerëzit, na mashtrove Musa, i pjesë tyre që ishin dyshim, na mashtrove tha, mali ti na dhe do të shkojmë tokën e premtuar, malin se kalojmë dot, detin jo, faraoni me ushtri, do të na vrasin ne, fëmijët tan e do të na marrin pasurinë. Kella, inne ma i rabbi se jehdin. Tha kur, i madhi Zot më ka thonë mere këtë rrugë, a i nuk më traston mua, a i të më vëzoj. Ibrahimi a.s. i një dhahi buni la rabbi se jehdin. Kër i tha në mërut i largohu dhe babaj, tha ke Zot i të shkoj, të më vëzoj e i mua. Nuk i len i madhi Zot njerëzit jetin mes rrugës. Edhe erdi shpallja, Musa tha, drejtoj e shkopin ndaj detit, hapet a i. U hap kalu me një Israilët, faraoni tha po e kaloi dhe unë, u fut me ushtrin, i madhi Zoti tha që Ibrahimit, shkatrojnë qasë ato. Ky ishte Musaj a.s. pishtari i madhi modelit kundra diktaturës. Por, ditë në gjykimit, thot pejgamberi Muhammed a.s. Kella, idha duke til ardu dekan, hua gja arabuke, wal meleku safan safa, tha në ditë zbret Zoti jytë për gjykimin e madhë. Dhe toka fillon të dridhet me dridhet një pasnjëshme dhe njeriu filloi kujtohet zjarri i xhenemit dhe e shikon atë dhe thot pse zbora veprat mira në dynja. Thot pejgamberi Muhammed alayhis salam kur Zoti vjen për gjykimin wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha dhe toka thot ndriçohet me nurin dhe dritën e Zotit vet edhe thot njerëzit kalojnë gjendje të fikti. Potenca e madhe e zbritjes së Zotit gjithësisë krijon një gjendje të fikti ke njerëzit me miliarda që janë për të marrë gjykim. Thot dhe unë jam njëri për tyre, pejgamberi Muhammed a.s. edhe unë thot jam njëri për tyre, po thot jam dhe i pari që vinë vete. Kur vinë thot ndjenjat vete dhe qohem, shikoj thot Musan që ishte quar para me. Pejgamberi të mdhej, Musaj thot ishte quar para me, e shikoj në djathën e arshit në mbështetur aty. Dhe nuk e kuptova tha, a u qua për para meje, apo nuk kaloi në gjendje të fikti fare për shkak të asaj që i ndodhi në kohë dëmtuar. Çu i begaton i madhi Zot pejgamberët e tij, Muhamedit alayhis salam. Kur erdhi ai, pluhuri shejtaneske kishte mbulu botën. Arabët adhuroishin 360 idhuj, të mbaruar në logjikë dhe në koncept dhe në vizion. Persët, hasha lillah, adhurojnin zjarrin. Fete tjera adhuroishin zotrat ndryshëm. Ishte nevoja ardhjes një gjigantit madh. Pejgamberit fundit Muhammedit a.s. që i dha goditjen e madhe i dhujtarive dhe e pastroj besimin në skajnë e vetë të besohet një dhe një zot që krijoj qejt dhe togën dhe një rion të madhërohet, larsohet, vetëm a i dhas kusht tjetër. Ky ishte themeli asaj që u dërgu pejgamberi Muhammed a.s. dhe i rënoj njëri pasjetit i dhujt e qabes dhe i dhujt e botës. Dhe sot e kësaj dite me besigërim mbi 2 miliard njerëz dëshmojnë që sundjuesi suprem i këtij universi është një dhe një vetëm, ati i falen për atë agjërojnë për atë shkojnë haç për atë japin zeqatin dhe veprat e mira i bëjnë emrin e tij. Ky është digniteti i madh me cilin erdhi i vetëm pejgamberi Muhammed alayhis salam dhe sot janë miliarda që e përfaqësojnë. Ky ishte nderi që Allah i madh i zon te botë. Ringjallemi ne. Ti si do ringjallesh vllazë motë? Do ringjallesh duke i fal 5 vakte apo do i ringjallesh duke i humb çdo ditë 24 orë pa ju fal Zotit? Do ringjallesh i herë 12 muaj do agjërosh apo do ringjallesh 12 muaj do i kalosh kot? Do ringjallesh 2.5% pasurisë zoti ja japsh varfanjakut, jetimit dhe atin nevoj apo do t'i marrësh sikur natë gjitha për vete e do të vdesësh e do të pendohesh?
Do të bësh veprat mira, e do të respektosh familje, e do të nderosh babë nën, e do të edukosh fëmijët mos i lësh botën e pasionit, do të respektosh dinitetin e njerëzve, apo do jetosh me krime, me padrejtësi, e dhulmu dhulumatu një umel kiame, sa padrejtësia është rësire madhe ti në gjykimi. Zjedh, letë zjedh, letë zjedhim atë që është më e mira. Pejgamberi Muhammed a.s. jetoj deri në frymën e fundit për të na tregu që e mira është ajo që do të na beqatoj Zotin këtë botën tjetër. Dhe ringjallet djersia ditë gjykimit dhe belaja është e madhe. Thojnë një grupi njerëzve, kush do të na shpëtojë sot? Kush do bëhet sebeb? Sa ku mund shkojmë tjetër? Nuk shkohet ke miliarderët në ditë, s'të bëjnë dobi. Ai s'ka për vete, ajo të bëj dobi ty. As ke pushtetarët nuk shkohet në ditë, se s'kan kur farë forcë. Të njerëz të dishëm thojnë duhet me shku ke Ademi a.s. sa atë nderoj Zoti e krijoi vetë. I ran engjëjt në sejdë dhe shkojnë e gjejnë Ademin a.s. në atë ditë madhe. Thojnë ndërmjetëso për ne ke Zoti të hapi ditën e gjykimit. Thotë jo. I madhi Zot sot i ka gjithë njerëzit para ti. Dhe miliarde e miliarde gjinafe që i kanë bërë e kanë hidhuruar shumë atë. Nuk guxoj ti lutem atë. Shkoni ke Nuhu a.s. ke pejgamberi tjetër që ka ardhur mbas meje. Ndoshta ai ju bën juve shefat ndërmjetësim. Shkojnë dhe e takojnë Nuhun a.s. Thanë o pejgamber në Kur'an kemi lexu inna u kana abdan shakura, ke qenë rob shumë falendërues, ke adhuruar Zotin shumë, një kohë gjatë ke pothuajse në Islam. Thuaj Zotit gjithësisë na ndërmjetësoj, edhe të shkojmë në xhenet om xhenem ku të na ndaj, po dita e gjykimit është bërë vështirë. Jo, i thot Nuh alayhis salam, sun gjusi supremi këtij universi është shumë i hidhuruar, s'ka qenë ndonjëherë kaq shumë përpara dhe s'do të jetë më mbrapa. Unë zguxoj ti lutem atij, shkoni ke Ibrahimi alayhis salam. Shkoj nga Ibrahimi a.s. thonë, oj sinqertit madhit Zot, Kurani thot, hodh kur fil kitabi Ibrahim, inne hu ka në sëdika në nebija, kujtoj e Ibrahimi në këtë Kurani, sa i sinqert ishte dhe pejgamberi madhë. Dhe i thonë, bëjë ndërmjetësimin, thot, jo, Zot ju është hidhruar si s'ka qenë në jërë për para, dhe nuk do t'jetë me gjithë se ishte që u vesh i parit, këte gjë nuk e mori për sipër, se janë nda me ndere dhe lavdit që kam pejgamber, ta shkoni ke Musaj, i ka fol i madhi Zot vetat i ndoshta, e merë i guximin të ndërmjetësoj dhe shkojnë ke Musa. Kurani thot, o këllëm Allahu, Musa të klima. Zoti i foli në folme drejt për drejt, Musas. Thanot, profeti madhë që të ka foli madhë një Zot vetë. E nda u detin dhe e rënoj diktatorin, faraon. Tha, bon ndërmjetësim për ne. Tha, jo. Nuk gëzoj, tha, kam ishalaj madhë një Zot mu me më shiron. Êshtë i dhruar si s'ka qenë në jërë për pare dhe Zot jetë më kur. Tha, kam frikë. Nefsi, nefsi, Zot, më mëshirë Musa, mua. Pasaj, dhe rëpë të tu jemë bërë dush. Shkoni ke Isaj, shkoni ke Isaj, ke Jezusi, shkoni ke Isaj, dhe ndoshta Zoti, a i njadit vdekurit, i shëroj të të smurët, i ngritin këmë lebrozët, i dha shikimin ati që ishte i verëbër, ndoshta Zoti a jep ati këtë gratë, unë tha nuk guzoj. Shkon njerëzit dhe takojnë Isan a.s. e tregon pejgamberi atë që i ka tregu Zoti që të ndodhë. Thanë, o pejgamberi madh, një nga 15, Ibrahimi a.s., Musa a.s., Isa a.s., Muhamedi a.s., Nuh a.s. ishin 5 kurorat më të mëdha të devotshmërisë që pa bota. Pastaj vini 25 Kurani dhe me radhë 144.000 pretendohet këtë pas profeci. Tan ti je nga 15, me fuqinë e Zotit e ke ngjallë atë që është i vdekur. I ke dhënë shikim atij që është i verbër. E ke ngritur lebrozin, smundjen nga lëkura. I madhi Zot ka nderuar të ka bëu begatshëm kudo që ke qenë. Bën ndërmjetësim, bën shefat. Tha jo. Mos ma kërkoni këtë gjë. Është i dhrumi i madh i Zot, shumë. S'ka qenë ndonjëherë përpara dhe Zot jetë më mbrapa. Nefsi, nefsi. Tha Zot mua, Isa alayhis salam, tha më mëshiro mua i madh i Zot, me njerëzit tuaj e dilti çfarë bën. Tha në shkojmë ke Khatemen Nebiin, ke vula e profecisë. Ke i fundit që e mbylli me nder dhe lavdi këtë punë. Ke Muhamedi a.s. që i madhi Zoti ja ka falë çdo gjë atit, mëkatet e mëparshme dhe të mëvonshme. Ate i cili godit i fuqishëm i dhujtarin dhe pastroj me themel besimin e vërtet ke i madhi Zot. A i që i përshëndroj gjitha adhurimet, gjithë fuqin dhe emsoj njërzin si që emsoj i madhi Zot, ta adhuroj Zotin një dhe një vetëm. Ndoshta i madhi Zot është presa fundit e bën atë që të ndërmjetsoj. Dhe shkojnë ke pejgamberi Muhamedi a.s. Thanë, ja Khatemen Nebiin, o vula e madhe e profecis, i 1440 vjetë, ma thoni i profet tjetër. Ma thoni i profet tjetër dhe unë nuk flasë më në të mimber. Më thoni një pejgamber si Ibrahimi tjetër. Në 1440 vjetë që u vullos me Muhammed Mustafan, më thoni një profet tjetër dhe unë zbrez nga mimberi, po të më thoni profet që ti plotsoj kriteret e profetve të ndoj, si Ibrahimi, Nuh, Isaj, Musaj apo Muhammedi a.s.
Më thuaj një pejgamber tjetër, 1440 vjet dhe unë s'flas më në të mimber. Bota është zhvilluar shumë, deri në Mars dhe në Hën kemi shkuar. Teknologjia në kulmin e vet. Më thuaj një pejgamber, s'mundesh dot, sa i është fula e profecisë. Do mbaroj kjo botë e profes ka më. Me fakte, ne jetojmë 1440 vjet. Ma thuaj lutem, një pejgamber ka dalë në një çuditshëm o tërfru në kryet mujt. Qesharat. Po flasim pejgamber i përmendur në librat e shenjtë, pejgamber që fillon dhe mbyll me sukses, pejgamber që e bekon i madhi Zot, pejgamber që e ka filluar dhe ndjekin 2 miliardë në këtë kohë. Jo qesharat. Tan bën ndërmjetësim se Zoti shumë të ka dashur. Zoti shumë të do. Pejgamberi Muhammed alayhis salam, pra Musa ishte ngritur përpara tij kur ran fikët. Ibrahimi u vesh i pari. Si nderon i madhi Zot gjithë pejgamberët në vendin e vet. Profeti Muhammed alayhis salam nuk tha është Zoti i hidhur. Sepse veprat e mira të shkëlqyeshme që ai kishte bë, e zbutën hidhërimin e Allahut më ndër. Bën mirë, si thot për shembull sadakaja. Sadakaja fshet e largon hidhërimin e Zotit. Tani, pejgamberi më i madh tha enelaha, pra unë do t'i lutem t'i zbutet i dhërimi Zotit. Enelaha, unë tha e bëj këtë amanet për njerëzit, unë tha e marë për sipër, tha unë jam lutë për veten, do lutem për gjithë, dhe thot ngrije, shkoj drejt arshit, zguzon të njëri, tha ulem dhe binë seshde, filloj ta madhëroj, ta larsoj, ta nderoj, dhe më hapet, thot, një oratori, një menquri që them fjalë duke madhëru fuqi plotin, si nuk i kam mendu kur dhe nuk kam guxu kur ti them dhe nuk i kam pas asnjëherë vizionin tim. I hapet profetit, madhërohet, derdh lot përpara sëmbësit gjithësisë, derisa i madhi Zoti thot, çau Muhammed. Kërko, do t'ipet. Ndërmjetëso, do ndërmjetësosh. Edhe elhamdulillahi rabbil alamin. Qofse i pari u vesh Ibrahimi a.s. Qofse Musa i ngrit i pari, shefatin e madh, asa, e jeb'athe rabbu ke me kaman, Mahmuda Kurani ka thonë, shpreso, Muhammed, se do t'jap një vlerë të madhe, një front të madh, është fjale për këtë qast, kur gondi mërësimin e madh, thot në këto qaste, kur Zoti ma pranon shefatin, dhe më thot lutu se do të përgjigjem, Ibrahimi e ka me mal ta kishte këtë pozitë. Nuhu donë të takisht e këte pozit. Kjo ka qenë gara e profetve të mdoj, kush dhe jetë me i devoqem, ti hari këto gradat mdoja, një ndër të është në pejgamberi Muhammed Aleyhi Selam, e ishala bashkë ma të imin gjenet amin një rëbëlanemi. Shtojmë pra, lezër motrë ndërruara, vebra dhe mira, e ishala i Zoti gjithësis, mos në i lënë fjalë, po ishala këto fjalë që themit në i përkthejneve në vebra, amin një rëbëlanemi.